Ouais, c'est dans mon train, non, ouais, regarde. Oh, dhe brem, se brem mirë s'po shkon me flajt pak. Dhe të kalon ku, ha që i e thët mishtina. Ja, s'muj, ta që kom vakt një gjyëtis. Gjyëtis? Po, mëre. Po gjyëti e brem birë. A shdo më gjesë, pa dalë në është ati gjyës gjyëti. A mu po të zërëjsen? Pa është zi zunë anë thukë.